Tashi ky është një refren i përsëritur, i stër përsëritur, që nga 2013 e tashti. Dhe është bërë aq, është përsëritur aq herë, sa është bërë i mërzitshëm, jo për veshët e mi, po për veshët e shqiptarëve është bërë i mërzitshëm. U përmendët disa shemuj këtu që po të rikthehem unë përmend shumë herë më tepër shembuj. Po kjo nuk ka lidhje me gjën, sepse ai emri që përmendën Fushkruaj, nga kush u arrestua? Vati u vendosuaj? Nga kush? Nga policia e lidhur me krimin? U arrestuaj? Apo nga prokuroria, nga drejtësia e kapur nga Edi Rama u arrestua ky personi që u përmend se s'ia vlen emrat. Jo, ja përmendim, Ramazan Raja, nipi i deputetit socialist Rahman. Se nuk e mbrojti kjo qeveria e lidhur me krimin këtë. Nuk është aq e zezë sa përpiqen të ta refrenizojnë, ta përsërisin e ta përsërisin. Droni taktik, Elvis. Nuk shkon me këtë lloj taktike, sepse koha këto vite që kemi kaluar e ka treguar që nuk ka nevojë njerëzit për këtë nxirje. Njerëzit, shqiptarët, ka nevoj për alternativë qeverisës se. Gjë që fatkesisht për ju, dhe fatkesisht për gjithë shoqërinë shqiptare, ju nuk e keni, nuk e afroni. S'mund ta keni, se po ta kishit do ta afronit. S'mund ta keni.